Ngrije hi e dyshimi për tenderin e hapur për indërtimin e shkollave të dëntuara nga tërmeti datës 26 nëntorë. Fondi Shqiptar i Zhvillimit hapi në datën 17 mars tenderin për indërtimin e shkollave, një procedurë prokurimi ndërkontare, dhe ju la fat vëtëm 10 ditë kohë. Por për shkak të situatës së pandemisë së koronavirusit, kjo a fat u shty edhe me një javë. Pa varsis kësaj, sërish procedura prokurimin publik nuk u bëhe sakt pasi legislacioni ka prashikuar se në garat ndërkontare, jepe 20 ditë kohë për prokurimet publike. Fondi Shqiptari Shvillimit nga nati ka mbyllur fazën e partë të prokurimit, ku ka kualifikuar 22 kompani për të vijuar më te pikzimin dhe risat të shpallë dhe fituesi. Ajo që bje në syrë se pavarësit se procedura ishë ndërkontare, sërish kompanit huaja nuk kanë shfaqur interes në këtë garë, ku të 22 kompanit kualifikuara janë shqiptare. Gjuru një sotë në një komunikim të më me Fondi Shqiptar të Shvillimit, përsa i përket tenderit për ndërtimin e shtëpive individuale, procedurët cila u shtyë, Mësoj se një ndër arsyet se përse kompanit e huaja nuk ishin shfaqur interes, ishe pandemija e koronavirusit. Pavarësi kësaj, hjetë e dyshimin grijen të kreduktimi a fatit, nga 20 dit ko në 17 dit, dhe në kraun tjetër, prokurimi për ndërtimin e shtëpive shtyrë pa një datë fikse, si nga fondi shqiptari zhvillimit, ashtu edhe nga e tiranës.